Presidenti Stevo Pendarovski thot se nuk ka komunikim me ambasadorin e Rusisë në Shkup, por pasi Maqedonia e Veriut ju është bashkangjit sankcioneve, pret masën reciproke ruse. Ai ka thënë se sipas informatave të inteligjencës, ka pasur paralajmërime që para 5 muajve se presidenti rus Vladimir Putin do të hyjë në Ukrainë. Ai për Utrinski Briefing ka thënë se nëse Putini pushton Ukrainën, pika më e ndjeshme në Ballkanin Perëndimor është Banja Luka. Nuk kam asnjë komunikim me ambasadorin rus, ndërsa me siguri nuk ka as qeveria, por me që si vend antare NATO-s jemi bashkangjitur sankcioneve, pres masa reciproke. Në pjesën politike po ashtu pres masa sepse nuk kemi raporte të mira tashmë 2 vite. Në lidhje me pasojat e sigurisë nëse Putini e merr Ukrainën, pika më e ndjeshme është Banja Luka. Është e dukshme se ka kanal të vazhdueshëm të komunikimeve midis Vladimir Putin dhe Milorad Dodik. Në lidhje me seancën e jashtëzakonshme të Këshillit të NATO-s që u mbajtë të njëjtën, Pendarovski tha se në seancë është konkluduar se ka sulm ndaj gjithë territorit të një shteti sovran, ndërsa ajo është tentim serioz që të shkatrohet arkitektura e sigurisë në Evropë. Absolutna unifikacija oko ustavo deka Rusija agresori dhe kovaj. Konkludimi ishte një, Rusija është agresor. Në lidhje me sankcionet, ato janë kryesisht sankcione financiare dhe nuk besoj se do të kenë efekt më të madh. Një pjesë e madhe operacioneve në Ukrainë financohen edhe me kriptomoneda, ndërsa ajo nuk mund të ndalet. Pas situatës së krijuar në Ukrainë, Pendarovski thirrje seancë të Këshillit të Sigurisë ku konstatua se shteti është në gjendje stabile të sigurisë. Në këtë seancë u informua se shteti ka rezerva të mjaftueshme të mallrave dhe të derivateve. Maqedonia e Veriut ka dënuar agresionin rus ndaj Ukrainës, duke e cilësuar si kërcënim për paqen evropiane dhe botërore.